Milor, Kukureja mbetet pika e dobët, pak do tha dhe një serë. Ti thua që gjithsesi në luftën tek të tek, një kundra një shumë i fortë, shumë agresiv, shumë i shpejtë, ashtu duket, po shumë lojtar i shpejtë. Kështu që është mekanizëm. Është shumë e vështirë ta triblosh. Gjithë mbrojtja si mekanizëm është ide. Shiko, mos harrojmë që Spanjës i kthehet Carvajal këtë ndeshje dhe Lenormand. Carvajal është mbrojtës i djathtë, që praktikisht është shumë i fort, po është një lojtar që e merë shumë kraun, shumë fort, dhe ndimon sulmusin e kraut djathë Jamal, edhe bëj një dyshe shumë interesante. Fakti që Spanja ka pësuar më pak golla, ka të bëj me mënyrën se si ata e ndërtojnë, e tha pak e Ceku Albini, do më thënë e mbajnë ekipin më lartë. Do më thënë duon të mbajnë ekipin lartë, dhe janë shumë efikas në kapin e topit. Por momentin që nuk e kapin topit me presionin lartë, ata kthehen, pa tjetër kthehen edhe mbrojnë zonën, gjithashtu në mënyrë agresive dhe shumë të mirë organizuar. Kanë kohë rikuperimi. Po pra po, nuk është se, do më thënë, shkojnë, e bëjnë presionin lartë edhe pasaj nuk vinë, që të vinë në ekuilibër shpejt. Po të vinë shpejt në ekuilibër dhe gjithë lojtarët i ke poshtë linjës topit. Këtë gjë e bën edhe Anglia, faktikisht, po Spanja ka qenë më efikase edhe... Në këto ndeshje që kese... Po po të qikosh, duhet qikosh... E bëri me Hollandën. Po pra, e bëri pjesë në parë. Southgate përgëzoi Osakan për... Kër gdheshe për ndojtjën e 4 me 5, sigurishe ose ka... Po pra po, po... Anglia, po qikosh, Spanja për shumë nuk e ka ndryshuar sistem në lojës. Ka luar të 4-2-3-1 ose 4-3-3, sepse Rodri ka qenë më shumë kontrolor. Ka shtuar një gol të rëndësishëm, gol në barazimit me Gjorgjin, sepse po qikosh, Rodri është lojtar që shnojnë. Dhe me Sidin ka shtuar gol të rëndësishëm. Ose arre shnojnë në finale në Champions Ligës, të më dhe në është një lojtar që përveç se mbanë e kujlibra të ty, për është një lojtar që ditë shkoj të atakoj dhe zonën. Nuk ka dalë shumë shpesh të bëjë këtë, sepse ka qenë, nuk ka qenë e nevojshme, se ka qenë Fabian Ruiz, ka qenë Dani Olmo ose Pedri kur ka luajtur. Do thoja për Anglinë që në ndeshjen me, do më thënë, thash Spanja nuk e ka ndryshuar sistem në lojës, sepse është pjesa e vetëbesimin, ndërsa Anglia e ka ndryshuar, për shumë me Zvistrën e ndryshoj, e bëri 3-4-3, u përshtat pak Zvistrës, dhe bëri shumë mirë, sepse performoj shumë mirë, e dominoj Zvistrën, sepse Zvistra ishte ekip shumë i fort, faktish, vështirë që ta mbyllje Zvistrën port, dhe pati vështirësi në fund fare, pësaj dhe riskoj, se nëzori sa kanë mbroj smajt, do më thënë, pati dhe që konfuzion aty në fund fare, për gjithësësi, harriti ta marrin ndeshjen. Mendoj që dy luftimet e ritheksoj, që dy luftimet dhe tjenë ato që do të bëjnë diferencën, sidomos dy luftimet e kraut, ata janë lojtarë që do bëjnë diferencën.